Kosova vazhdimisht ka ertë lëndu nga disa diplomatë të saj. Në të kaluar në përshamë ka të qenë lënduar me votën e japonisë në UNESCO, përshka të sileve të pahishme që i kanë bërë disa diplomatë të Kosovës. Pas të e ka të qenë lënduar në diplomaci përshka këtë që një person në person në Sloveni, një gjallin një politikon një punësuar në konsulat në Sloveni ka bërë gjeset të pahishme dhe ka dhe rastet të tjera që ka ndodhur. Por rasti zotit e, Martin Berisha e, është rasti me i madhës që ka ndodhër dhe reme tani. Të pak të edhe ati është duke ju edhe një gjyqë publik. E, në moment që ka dalë para kësaj i herë zot, rasti zotit Berisha e do të ishte duhur që a të shkeputi nga kjo pjesë diplomacisë dhe ta kërkon të drejtsin e vetë Në këtë mënyrë nuk do t'i bëjë një gjysh publik zotë Berisha, nuk do t'i bëjë një gjysh publik asë qeveris, asë ministris, asë Kosovës, dhe ajë do t'a gjendë të drejtsin dhe shta me shpejt. Por duke mbajtur, do mazdo në atë e pozit, atëre po e lenë kuptimin e dashakqinive të Kosovës, që të lëbujnë kundra Kosovës, që kinë së Kosova po mbanë personat e cilët janë të korruptuar në diplomacinë e saj. Kështu e bëjë paracesin titujt, ndërkombëtarë të, të mediave, duhet ta kemi parasysh se sot mediat luajnë një rol shumë të madh dhe një pjesë madh e madhe e tyre nuk është që janë të sinqerta në transmetimin e lajmit. Dhe sot për shembull kemi Sputnikun e Rusisë përveç në, Rusis, në Serbi, u shkon edhe në Brazil dhe në vende të ndryshme të botës, dhe ata e japin lajmin në këtë mënyrë për dashaqësinë e Kosovës. Dhe ne nuk mund t'i bindim atëherë ato vende që jo nuk është kështu pa çka se ne mund ta dimë të, të drejtën. Nesër edhe nëse nesë Zoti Berisha i deli pafajshëm, fajshëm, ajo na përbohet prapë nuk do të merret vesh sa a doli pa fajshëm apo nuk dol, por gjithmonë do të mbetet hija e zezë që në diplomacinë e Kosovës kanë njerëz të cilët janë të dyshuar për afera korruptive. Duhet ta kemi rast para sy rastin e Sebastian Kurz, ish kryeministri i Austrisë, i cili në momentin që ju bën një akuzë publike E, që ka përdorë parate publike në fushatë elektorale, e me njëherë je për dorheqje. Në në gjëndrimi i ti, si basteje, në këtë pozit ku është, si ambasador, e dëmton Kosovën, e dëmton... E dëmton i margjën e Kosovës, por e dëmton edhe i margjën e Zotrit Berishaj, sepse a i do të argumentoj pa e ti, dhe në këtë mënyrë të mërë me të dyja rastet, si kur e lëndon në të dyja rastet zotri Berisha edhe Kosovën. Por sikur të merre vetëm me pavajsinë e vet ndoshta do të ishte proces që do ta përfundonte më shpejt dhe prap të kthehej në detyrën e tij, sepse pozita e nuk është një pozitë e cili nuk mund të rikthehet prap zotri Berisha. Shkurt tani për tani ai do duhej në kushte normale të jep të dorëheqje. Po, do të ishte drejtë të, të, drejt të jepte dorëheqje ta lirante postin e tij, jo të arrijë deri te çështja e shkarkimit dhe të mbrojnë të vetën me argumentet e nevojshme, në këtë mënyrë duke mbrojnë të vetën e mbron edhe Kosovën, sepse ajme që thëtë është njëri i Kosovës, është njëri i jukënjë, dhe unë nuk do të doja që ajë person të delti i fajshëm, dhe në këtë mënyrë të fajsu edhe Kosovëa që por qëtë njerëz të cilët mjerën me kremë.